Já tá trevinha, um diminuto. Mundo. Ah, nada tão chique, mas não é. Ok, e que dia? Diga, não manda se for bom. Nada não é meu. Ok, nada, nada. Ah, vai dar next time. Nada não é meu. Terror, Mary. Padroni. O padron. Io c'ha buone. King. Apo vapa ne jam onda, apo vapa. Po mërë këte javë, thot që gjojnë të bëhet vap, Allah, ba. Më këti. Vap, ku bëm vap të jela. Po, haj. Zbë shumë vap ande, normalisht, ha? Jo, jo. Jo. Normalisht po, se është, ka det, është rrethuar me det, pa ne, është në qanë. Diga, në mundë, se për të bëna. Okie dokie. Hello, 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 hello. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Përshëndetje çuna dhe goca. Përshëndetje gjithë. Mos harroni na bëni like të paktën. Edhe këtu ku jam unë për ta mund. Kur nuk ka bërë 20 për ta mund të bërë 42 gradë. Tash jera çuna është. Prap nuk ora. Ti ka mund të më plaqtin a bin nuk ora. Battle Royale, battle in style. Otuna po kitan pak direkt ato. Ali në zona, kjo zona blu. Edhe oh, i po tek ju nda vetëm. Na po vetë ty. Po kjena këtu të tërë, 2 minuta, sa ta tretë dhe jërë ta. A, okej, okej, pa problem. Au! Edhe këshu është, njetë duhet merë një rrugë, duhet keni knajsin e juj, edhe duhet ndihë një rrugën e juj. Për ne është e lirë jeta, duhet jeta është e lirë, që ti duhet zjedhesh rrugën tate. Rrugën që ta ndjenë zemrë. Po pra, ti eshi lirë. Ti du t'eshi lirë, ti duhet kesh knajsin t'ade. Qfar, qa thot zemrë aty? Qa pëse t'u zemrë thot... Je, shu, je, shu, bo... Edhe unë nesëm, pas nesëm, them unë, okej. Këthej mendje. Them unë, edhe unë du mu u bo mësliman e lartë. Normal. A do, kjo është një diçka që është personale. Por pse janë ata njerëz për shembull? Janë ata njerëz, po janë njerëz. Kështu ata janë njerëz të keq që sta don të mirën. Jo sta don të mirën, por janë kështu si tip francez, më thënë. Edhe thon për shembull ndaj ar thon që o thon po ti deri ti nuk i besosh Zotit si gatole ti sot për shembull si po, beson. Po, po ndryshon tjetri. Nga i ding të gjera tjetër. Ja, duhet në dëshon tjetër. Unë, ka njërë që nuk beson farë. Ka njërë që nuk beson farë ke Zoti. Ka njërë që besojnë. Ka në dëshon, dita ditës. Ka njërë që s'kan që janë gjami. Kur e shef, masin dy ditës, janë gjithë në gjami. Vetër i falen në gjami. Pse? Ashtë një diçka personale ati dhe la. Ashtë një diçka personale ati dhe la.